e atyre në punë zakonisht fillon me paratë të ullhequr nga rreshteri i tyre. Jota Herro! Gadi Isto! Vece Isto! Isit Gadi Isto! Bojta Sera! Jesit! Derime! Derime! Vece to! Uvecat e togjeve, po një spektimin e togjeve t'juve. Pa të një vej spektim. Vazhdojnë të tyra si pas qonëve që kini. Qonëve të mëratirë së në vjetës. Oj, të zërë! E pas paradës mbatë mbledhja me eprorët, për të cilët edhe caktohen detyrat për ushtrime. Sot i kemë paraformën disa detyra. Pasi edhe mbledhja përfundon, policët vazhdojnë me ushtrimet e tyre fizike. Ndërsa disa prej tyre bëjnë fitness, të tjerë bëjnë vrapim në poligon. E pastaj vazhdojnë me ushtrimet e kalimit të pengesave. Por njësia speciale operative e Kosovës nuk është se çdo mëngjes të punës e fillon në orën 8 dhe vazhdon me mbledhje e aktivitetet të zakonshme. Përderisa punën e saj e mbështet në zbatimin e ligjit, mbrojtjen e jetës, ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike, identifikimin dhe arrestimin e të dyshuarve e para se të gjithash parandalimin e krimit, shpesh u ndodh që në orët e hershme të mëngjesit t'i kryejnë aksionet me hyrje taktike.
Dofti kemi pa shpesh kështu. Zhvillimet e viteve të fundit në vend, protestat e shumta e gjithë turmat e njerëzve. Kjo për fat të mirë nuk është prap një protest. Është përgatitje e zakonshme e pjesëtarëve të njësisë speciale operative për kontrollimin e turmave. Për të arritur nivelin e duhur për të qenë pjesë e këtyre operacioneve policore, sigurisht duhet trajnuar shumë. Një ndër trajnimet që ata duhet përfunduar që të jenë operator të rritë një SOS, është edhe trajnimi dyjavor për armë të gjata. Pjesëtarët e kësaj njësie të cilët kanë përfunduar këtë trajnim dyavor, thuaj se çdo ditë bëjnë gjuajtje taktike në poligon. Ata organizojnë forma të ndryshme të aksioneve, kështu duke qenë çdo herë të gatshëm për çdo lloj ndërhyrje. Këto janë aktivitetet të cilat njësia speciale operative i kryen në një ditë të zakonshme. Kjo njësi është formuar në vitin 2008 dhe vazhdon të jetë shumë e suksesshme.